Zotë Milo, apo bën hapa pas qeveria duke mos e përmëndur më maqë fort sa muaj më para amnistin fiskale duke parë refuzimin e matë në ndërkomtarve? A mendoni që është një truk për ta larguar pak vëmëndje dhe për ta vënë në jetë? Apo është një mënyrë për të thënë po, ndoshta ishte një kërkesë e gabuar e jona dhe nuk do të realizohet? Shiko, amnistia fiskale mund të fshihet edhe në forma të tjera, në formën e pasaportave të arta, në formën e njohjes investitorëve strategjik, në një shumë caktuar parash, me qilin të drejt marrin kartën e rezidentit e tjera merat. Në çfarë do lloj forme që tjetë, amnistia fiskale në thelbi është kritikuar, për, jo është kritikuar për të kritikuar, në mënyrë absolute jo, që duhet përdorim argumenta, por në çdo vend amnistia fiskale zhvillohet në një teren, në një klim që ka disa parametra të caktuar. Dhe kjo klim presupozon sistemin fiskal, nivelin e korupcionit, njëkohësisht dhe nivelin e informalitetit. Por, pa haruar dhe dy element tjerë që janë aq të rëndësishëm, si që është gjendja apo situata e luftës ndaj terrorizmit dhe, parave të pista, dhe njëkohësisht dhe problematika që nxjerrin institucionet ndërkombëtare në lidhje me zbatimin e saj. Mos para gjyko pyetjen, pse shihni të paaft, po themi, shtetin shqiptar për ta mirë menaxhuar amnistin fiskale dhe për të qenë të zot për të bërë atë sitën, po themi, të parave të pista dhe parave që realisht duhet të vinë këtu, apo nuk besoni që emigrantët kanë një shumë të konsiderueshme për ta sjellë vendin ton, po që të jetë pastër? Para se shkojmë ke pjesa e emigrantëve që është pak nga i pikpyetjet më dha, do thoja, problemi kryesor për në gjykimin tim është një vend i cili ka korrupsionin të lartë. Ne jemi 110 në 110 vende të rankuar, jemi nga korrupsioni më të lartë në rajon, dhe është një, më thonë, jo çdo para e pisët është korrupsion, pa ma çdo korrupsion është para e pisët. Okay. Kështu që në këtë aspekt, niveli i lartë i korrupsionit është një tregues që ti të lejon në kuptimin e futjes paras kriminale, e kriminalizimit të pagesave në mënyrën informale, gjë që cila ndodh dhe janë ngritur shumë shqetësime në lidhje se për shkakun kush i ble banesat. Është një nga dukurit më konkrete, do thoja, nisur nga çmimet që kanë, qoftë në zonat caktuara. Pra kush është i aftë të ketë shumë parash për ta bler. Një nga arsyet. Pra në këtë aspekt gëshetuar kjo dhe me nivelin e lartë të informalitetit, pra këtu që çdo gjë pothuajse në nivelin e disa pagesave është informale, pagesat në kesh në dorë, informaliteti punës, informaliteti në deklarimet e tjera me radhë. Pra, një amnisti fiskale e cila thotë që nuk të kërkon burimin e informacionit të, si thua, të parave, do të gjykojë që është... Po bëhet më tepër për të amnistuar parat e pista e për t'i sjellë, për t'i përdorur në Shqipëri? Po, në një farë mënyrë po, për arsye se kundërshtia më e madhe e vendeve të Bashkimit Evropian, është ajo që unë kam përmendur diçka, por nuk është kapur dhe aq në mënyrë të plotë, por arsye pse? Në qoftë se u do merrja një emigrant i cili nuk ka deklaruar fitimet e tij në Itali apo kudo, është bie ndesh, në qoftë se kjo ishte e kalueshme, të themi para 20-25 vitesh, sot nuk është më e kalueshme, për arsye se dy vendet kanë lidhur marrëveshje në lidhje me tatimin apo fiskalizimin e burimeve të ardhurë në dy vendet. Do të thonë, qoftë një person krijon të ardhurën në Itali dhe i zhvendos në Shqipëri, ka marrëveshje të përcaktuara qartë. Qoftë kjo e ardhur nuk është deklaruar në Itali dhe amnistohet në Shqipëri, atëherë fare mirë Italia mund të thotë që prit një minutë. Po, ka pretendimet e saj për të pasur. Po, dhe unë dua ta taksoj për të ardhurën që ka krijuar. E ka krijuar në mënyrë ilegale, dakor, në rregull. Nuk po themi kriminale, po atëre më vjen keq, po do të merresh me mua. Pra kësh një serim shumë i qartë për të kuptuar pse ndërkombëtarët janë anti amnistisë fiskale. Një nga, domethënë, pra nuk mund ta bësh të një mënyrë të jashtme. Pra një moment të bukur ti thua që emigranti tham jo kriminal, ë? Tani qoftë vim ke, qoftë vim neve ke gjëra konkrete, unë do thoya që emigrantët, domethënë, duan të formalizojnë. Qoftë këtu ke ne formalizimi vazhdon dhe është një pjesë, si thua,
është bërë pjesë e sistemit, kurse jashtë emigrantë qëndrojnë informalitet se nuk kanë mundësi të formalizohen. Pra, çdo emigrant do të marrë pasaportën, çdo emigrant do të marrë lejen po të jetë i rregull. Pra, është në minimum numri këtyre të cilët qëndrojnë informalitet. Dhe e para dhe dyta, nuk mundet tot një emigrant të kryejë një sasi parash të tilla të një niveli me milion, a 1 milion, a 2 milion, a 500.000 euro etj. Në kushtet ku ka një familje etj. Pra, këto janë argumenti i emigrantëve nuk është i plot. Që tjeti besushëm për, do thoja, qoftë për kundërshtim që kanë gjithë organizma, qoftë të bashkimit e Europian, qoftë organizma të tjera financiare, fonde monetarë, bërë nga bëtërore, të jemë.